Ambasadori gjerman në Kosovë, Jorn Rohde, kërkoi përparim në dialogun për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, duke theksuar se aktualisht nuk ka shumë progres në procesin që ndërmjetësohet nga blloku evropian. Këto deklarata ai bëri me 18 tetor pasi mori pjesë në një diskutim në Prishtinë lidhur me procesin e Berlinit. Pritshmëritë tona janë që palët e interesuara që duan televizin flasin me njëra-tjetrën dhe kanë vullnet politik për të arritur progres, sepse për momentin nuk ka shumë përparim në dialog. E di që ka zgjedhje, por ne gjithmonë kemi zgjedhje diku. Për qytetarët e rajonit dhe veçanërisht të Kosovës dhe Serbisë është rëndësishme që do të ketë lëvizje, që ne të ecim përpara, tha ai, pasi u pyet që të komentojnë raundin e ri të dialogut. Javën e ardhshme, me 24 tetor në Bruxelles do të mbahen raundi i ri i dialogut në nivel të kryenegociatorëve. Megjithatë, ende nuk dihet nëse do të ketë një takim tripalësh. Jam i sigurt se emisari evropian Miroslav Lajçak dhe ekipi i ri në komision duan përparim dhe në fund qëllimi përfundimtar është antarësimi i Kosovës dhe i Serbisë në BE. Të dyja dhe të gjithë e dinë se kjo mund të arrihet vetëm nëse kemi normalizim dhe pa normalizim nuk ka antarësim të mundshëm në BE, tha ambasadori gjerman në Kosovë.